Vitet kalojnë, por dashuria dhe pasioni për misionin fisnik të mësuesit nuk janë shuar asnjëherë. Madje vijojnë të jenë po ashtë të gjalla e të freskëta, si në ditët e para. Edhe pse ka jo pak, por 38 vite që ka dalë në pension, Vitore Dracini është një nga mësuesit që vijon edhe sot të marrë shumurime nga i shëndzënës miqe të afër. Mësuese në disa shkolla të Shkodrës, si dhe në qytetet e tjera të Shqipërisë, 90-vjeçaria Vitore Dracini na tregon plot pasion si e nisi rrugën e bukur të mësimdhënies, peripecitë e kaluara në jetë dhe krahun e djathtë që ka patur për herë në këtë rrugtim, pas shortin e saj që nuk jeton më, mësuesin e nderuar Enver Dracini. 12 vjeç, kam marrë prej mësimet të shkollën atë si dësh, në këto, në Shkodër, edhe kam shku me vazhdu në Itali, në kolegj, në Rom. Kam najtë 2 vjetë, ma najtë, plasi, do të përgatiteshin për luftën e dytë botnore, edhe në kanë këthy. Ishim 5 shqiptarë atë në kolegj. Edhe kena kalu shumë mirë. 1947, kena kry kurse që hinë partia, edhe në caktune gjysën e klasë në Peshkopi, gjysën e klasë në Zërçan. Në Peshkopi, rënda vitit jena transferu. Edhe në kanë shumë Korç. Në Dushar, fshati më i largët i Korçës. Mandej transferu në Vithkoç, Korç. Prej Korçët, u transferum në Lesh, në Kakariç. Atë këna në një 4 vjetë. Ma dhe na u transferum në Shkodër. Në Shkodër në Branko Kadia, po jo Kjareja, po të Sylqabegu ko kënë. Ma dhe na prej atë në Shkodër Aliloqej, prej Shkodës Aliloqej, në Shkodën 11 janor. Bashk puna e jonë si arsimtar, edhe nimat që i kënë dhënë një tjetrit, ko kënë shumë e frut, edhe këna shku mirë shumë, edhe gjithkun këna pas lavdrime si mësusa, e sidomos burri jem. Është krenare për punën që ka bërë në vite, dhe sot nëna e 8 fëmijëve dhe gjyshja e stërgjyshja e 44 nipave e mbesave merr shumurime edhe nga larg. Përmes Skype-it nga Italia dhe Anglia janë fëmijët e saj që urojnë për ditën e mësuesit. Nanë për shumë vjetë. Faleminderit për ta. Fesën e mësuesit edhe 100 tjera, se gati 101 papa dhe 100 tjera dona me tyna. Shumë faleminderit për së ndunë qëma. Ja, gishtu si ke najt me na najt prep. Nëna bebe gëzuar fesën për shumë vjetë 7 marsin, je nëna ma mirë në botë, do në fërë, lumë në qitë kena, dhe shpa vjen me kja. Edhe unë jam përmadhu shumë, e kam kja. Nëna bebe, Urdna. për shumë vjetë 7 marsin. Shumë faleminderit për josh. Ti e drita e dili jonë. Faleminderit, ju më keni shtërit gjithmonë, e ju të thart, e shëqyri ju lotë që tanëve mrapa. Mësuese Vitore Dracini, duke treguar me shumë pasion se profesionin e mësuesit e kanë trashëguar edhe 2 fëmijët e saj, gjithashtu Nusja djalit dhe Mbesa, nuk harron të urojë të gjithë ato kolegë të saj që vijojnë të japin mësim, duke u dhënë edhe një porosi. Unë kam kalu arsimtare shumë vjetë, edhe kam dosh nxënësit shumë, i kam mojtë ofer, edhe ju uroj që edhe ju i tjeni mësus të mirë, të dashtën, si me fëmijët tuaj, edhe me nxënësit e shkollës. Ju uroj shumë vite në arsim, e tjeni të lumëtën për fëmijët që mësoni. Edhe fëmijët din me ju, rujtë ju, si mësojnë nxënësit e mimu që mëtojnë. Mësuesit më të mirë mësojnë nga zemra jo nga libri, thot një thënie e vjetër, dhe të tillë mësues si Vitore Dracini dëshmojnë më së miri këtë gjë, pasi me punën dhe pasionin e tyre në kohë të vështira, arritën të japin shumë për vendin dhe brezat e ri.